Lidhjet me mafian shqiptare, përgjime dhe aktivitetet koruptive dhe kriminale mund të rëzojnë presidentin e Ekuadorit, Guiler Molaso, dy dit më par mediat në Ekuador, publikuan tisa përgjime të cilat implikonin presidentin e vendit në aktivitetet koruptive, përgjimet përmbanin biseda mes dy generalve të policisë e Ekuadorit, Gjovani Ponce dhe Mauro Vargas, të cilët përpiqeshin të mbyllnin një raport me emrin padrinoja i madh në mënyrë që të shpëtonin presidentin e vendit nga implikimet e mundshme. Ky raport sipas mediave vendase përmbante informacione në lidhje me afera korruptive dhe kriminale, ku i përfshihet rezultonte kunati i presidentit Laso, Danilo Carrera, i cili njihet edhe si padrinoja i madh. Carrero ndër të tjera akuzohet për lidhje të forta me grupe mafioze shqiptare. Ndërsa mediat vendas e shkruajnë se presidenti e kuadorit është financuar prej këtyre grupeve për fushatën presidenciale në 2021 me 1.5 milion dolar, një komisionin ngritur posa qërrisht për këtë qështje në Ekuador, kuador, kërkoj shkarkimin e presidentit Lasso për shkak të përfshirje së ti të mundshme në një rrit korupcioni. Komisioni ka kërkuar gjithashtu që në seancën plenare të Asambles Komtare, presidenti Lasso të thiret për të përgjigjur këtyre akuzave.